ndërkohë që e përsëris që lufta është larg sqenie fituar. Prandaj dhe duke u kthyer tek prokurimet publike, ne nuk na mjafton kaq. Dhe shifrat gjithashtu nuk duan të thonë që në prokurimet publike s'ka korrupsion. Absolutisht jo. Ne kemi hedhur një hap tjetër përpara. E ka hedhur kjo shumicë me propozim qeverisë me votë të këtij grupi parlamentar për të krijuar shoqërinë publike të operatorëve të blerjeve të përqendruar, e cila ka filluar punën zyrtarisht në 25 prill dhe do t'i kryejë ajo të gjitha prokurimet e ministrive dhe të institucioneve të tyre të varfërisë. Pra e thën troç, asnjë ministër dhe asnjë strukturë e varësisë ti nuk do të ketë më asnjë lidhje me tendera, por do të merret vetëm me politikat sektoriale. Kjo shoqëri e ndërtuar sipas modeleve më të mira europiane do të asistohet nga shoqëri partnere europiane, do të ofrojë shërbimet e veta dhe për të gjitha njësitë e pushtetit vendor apo për institucionet e tjera jashtë varësisë pushtetit ekzekutiv, të cilat ne nuk i detyrojmë dot me ligj që të heqin dorë nga organizimi i tendera. Po ashtu, operatori i blerjeve të përqendruara po ndërton një katalog digital të blerjeve të vogla për të gjitha institucionet publike, që të mos bëjnë tendera për çdo dras zez, për çdo karrige zyre, e për çdo tavolin, po të blejnë direkt nga katalogu i quajtur Albizon, një lloj Amazoni i mallrave për të gjitha shërbimet mbështetëse të institucioneve shtetit, duke kursyer kohë, duke kursyer para, por mbi të gjitha duke i mbyllur derën korrupsionit. Nga ana tjetër, po punohet nga Akshi në bashkëpunim me Microsoftin dhe me ndihmën e vyer të ekipit të Mira Murat për modelin revolucionar të prokurimeve me inteligjencë artificiale, i cili do ta mbyllë përfundimisht dhe epokën e vështirë problematike të ngritjes çdo vit të mesatarisht 5000 komisione tenderash me 3 deri 4-5 veta. Pra le të themi mesatarisht 20000 njerëz në gjithë administratën shtetërore futen nëpër komisione, vlerësojnë oferta që jepen nga të katër anët për të realizuar shërbimet kapitale, shpenzimet operative dhe parafiturojnë vetë se nga çfarë bare burokratike, po dhe nga sa shumë andradhat lidhura jo vetëm me korrupsionin, po dhe me pamundësinë e njohjes plot juridike të procesit të prokurimit nga 20000 veta që janë vlerësues ofertash, po as me ligj nuk është detyruar të jenë gjithë jurist, gjë që krijon probleme nga më të ndryshmet, përfshir dhe për hapin e frikës fundmi për të firmosur edhe për gjëra bazike si rezultat i rritjes presionit drejtësisë. Ky model prokurimi me inteligjencë artificiale do të jetë një shenjë dërmues për korrupsionin dhe do ta bëjë Shqipërinë një shembull ekzemplar të shkëlqyer me shembuj të vendeve në zhvillim ku teknologjia digjitale mundson çuditëra gjithnjë më të paimagjinueshme deri vetëm pak vite më parë dhe ku pikërisht vende si Shqipëria mund lëvizin shumë më shpejt përpara sepse nuk kanë institucione dhe mekanizma burokratik të konsoliduar me shekuj, si vendet më të zhvilluara të Evropës. Edhe një fush tjetër, se tani u bë vërtet fjalimi më i gjatë i karrierës time deri sot, e nuk duhet bëhet një rekord edhe për Kongresin Amerikan, kur fillojnë ato fjalimet për bllokuar Kongresin me kohë zgjatje me orë tëra, dhe kur rekordi është 24 ore 18 minuta, përposjes mund t'ju mbaj deri nesër duke i prekur të gjitha fushat ku kemi bërë progres në luftën kundër korrupsionit. Dëgjova drejtuesin e SPAK-ut në raportimin e tij përpara Këshillit të Lartë të Prokurorisë, kur tha se kanë rënë denoncimet për korrupsion nga institucionet shtetërore. E thash më lartë dhe besoj e shtjellova pse misioni bazë i pushtetit ekzekutiv në luftën kundër korrupsionit nuk është dhe s'mund të jetë hetimi i brendshëm i korrupsionit, po hartimi dhe zbatimi i masave sistemike që adresojnë problematika sistemike
dhe ngushtojnë sistematikisht hapësirat për korrupsion përmes mekanizmash që janë jo subjektiv, duke zvogluar subjektivitetin e individit si fuqi për të ndikuar procese i nxitur nga korrupsion. Unë besoj, dhe këtë kemi diskutuar me ministrin e drejtësisë, kemi diskutuar edhe me ministrin e shtetit për antikorrupsionin, se një arsye e rënjes së një lloji të caktuar denoncimesh për korrupsion nga institucionet është në fakt impakt parandalus që ka filluar të jap edhe vetë veprimtaria SPAK-ut. Dhe ky është një lajm shumë i mirë. Megjithatë nuk e sova në vëmendje opinionin e drejtuesit SPAK-ut për ndonjë replik, thjesht për një qasje tjetër, po për të rrëzuar me fakte dhe me shifra pretendimin e shumë përsëritur të kundërshtarëve tanë dhe të altoparlantëve të tyre se rastet që zbulojnë hetimet e SPAK-ut janë rrufe që bien në një territor ku s'bëhet asgjë për të pastruar ferra dhe për të kapur derra që llogoçiten në moçalin e korrupsionit. Në vetëm dy vitet e fundit, Drejtoria e Përgjithshme Antikorrupsion në Ministrinë e Drejtësisë, e cila ka dhe një rrjet koordinatorësh antikorrupsion në 44 institucione dhe agjenci në varësitë e ekzekutivit, ka urdhëruar 532 masa disiplinore për shkelje, ka bërë 263 rekomandime për ndryshimet natyrës ligjore, regulatore apo institucionale dhe ka dorëzuar në prokurori 48 kallëzime penale. Nga ana tjetër, nëse në vitin 2012 janë arrestuar, janë ndjekur me masa etj. Nga vetë policia e shtetit, vetëm 270 efektiv të përfshirë në veprimtari të palishme dhe korrupsion, në këto vite të qeverisjes sonë, numri i të arrestuarve, nuk po flasë për të tjerët, është 3 fishi, 737 efektiv policia. Nga korriku i vjetëshëm, në prillin e këti viti, agjencia e mbikëqyrjes policore, që e ristrukturuam mbi SHKB-n e vjetër edhe modernizuam, ka bërë 227 referime në prokurori, me 329 punonjës të referuar dhe 65 efektiv policie të arrestuar, për fshirë dhe për korrupsion. Shpresoj që shëmbujt që sollat shërbejnë për gjithë ata që ndershmërisht kanë krijuar idenë se ne kemi fjetur gjumë në këtë aspekt dhe se këto që kanë ndodhur së fundmi me hetimet e SPAK-ut për zyrtarët lartë nuk tregojnë asesi që ne e kemi lënë administratën jashtë vëmendjes dhe syrit të luftës antikorrupsion. Perceptimi nuk është gjithnjë realitet, por dhe mohimi i perceptimit nuk e ndryshon realitetin. Kështu që unë nuk dua fare ta mohoj perceptimin e përgjithshëm se korrupsioni është një fenomen shqetësues ende sot. Po as nuk mund ta pranoj, kurse si, se realiteti i korrupsionit sot është i njëjti. Lëret ca që thonë edhe më keq. Jo. Realiteti i korrupsionit sot është realiteti një kërcënimi në një armik që është çdo ditë nga pak në zbëdhje. Sepse është një pavërtet shumë e madhe për cilët zhurmojnë gojët e paepurat atyre që nuk kanë lënë gjë pa thënë kundër nesh për qëllime politike. Nuk ka lënë sajes, shpifje, fabrikim, pa amplifikuar, të thuash të kundërt. Deputet, deputete, ministra, ministre, dëruar kryetare e kuvendit, të pavërtetat për ne dhe për punën tonë, nuk mund të bëjmë tjetër përveç se t'i kundërshtojmë me faktet dhe me argumentat tona.
por natyrisht e kemi mësuar tani më se kush do të besoj atë që do dhe jo atë që duhet besuar, nuk do të ndryshoj opinionin e krijuar nga të pavërtetë. Ndërkohë për të adresuar të vërtetat, në këtë rast ato që nuk na pëlqejnë, në lidhje me praninë ende shqetësuese të korrupsionit, me domosdoshmërinë e forcimit të sundimit ligjit, si dhe me nevojën e rritjes së standardeve të mirëqeverisjes, ne duhet të angazhohemi sot për ngritjen e një dalgë të re reformimi institucional me përfshirjen e të treja pushteteve të pavarur kushtetuese të kësaj republike. Kjo është dhe një domosdoshmëri që buron nga dokumenti diagnozës së Komisionit Evropian për Shqipërinë, si dhe nga të gjitha detyrat e procesit të trashëgimit. Të gjithë duhet ta dinë se në Bashkimin Evropian nuk do të integrohet qeveria e Shqipërisë, po shteti shqiptar si një i tërë, me legislacionin dhe me të gjithë institucionet e veta. Përveç qeverisë, në tryezën e negociatave të antarësimit janë dhe 27 institucionet të pavarura që kanë detyra konkrete. Dhe fillimi i luftës me korrupsionin dhe krijimi i mëtejshëm i të gjitha tyre mekanizmave dhe filtrave për cilat fola është pikprerja që i lidh të gjitha pjesët përbërëse të parës shqiptare në dokumentin e diagnozës Komisionit Evropian, ku ka një detyrë horizontale për të treja pushtetet e pavarura. Rezultatet më tejshme kundër korrupsionit, përmes vetë reformimit dhe harmonizimit përpjekjeve.